Për të gjithë shtetasit e Kosovës që kanë të drejt vote dhe që jetojnë jashtë shtetit, nesër zyrtarisht mbyllet afati votimit për zgjedhjet lokale për mes postës. Si pas afateve të përcaktuara nga Komisioni Qëndror i Zgjedhjeve, votimi për mes postës ka zgjatur një muaj duke filluar nga data 15 shtator e deri me 15 tetor. Ndërkaq deri më tani, KQZ-ja ka pranuar mbi 4500 pako me flet votime për mes postës. Duke filluar nga data 15 shtator, të gjithë qytetarët të cilët janë regjistruar suksesshëm si votues jashtë Kosovës kanë mundur të dërgojnë flet votimin e tyre përmes postës në adresë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Sipas të dhënave të datës 13 tetor, shërbimi i votues i KQZ-s ka tërhequr rreth 4590 pako të supozuara me flet votime, të cilat kanë ardhur nga jashtë vendit përmes postës. Sipas Elezit, numri i votuesve nga diaspora në këto zgjedhje është më i lartë se në zgjedhjet lokale të 2017-s, por shumë më i ulët se në zgjedhjet nacionale të 14 shkurtet. Këto të dhëna janë pak më të larta krahasuar me zgjedhjet lokale të tetorit të vitit 2017. Atko kanë qenë më shumë se 11000 votues të regjistruar suksesshëm si votues jashtë Kosovës, ndërkësh në këto zgjedhje do thotë kemi më shumë se 15000 votues të regjistruar. Votat e diasporës janë duke u ruajtur nga policia, ndërkaq numrimi i tyre bëhet pasi të numrohen votat brenda Kosovës.